Nga praktika e interpretimeve live në klubet e jazzit, ato që pak luajnë jazz. Çfarë ndodh me muzikantët shqiptarë kur duan të shpalosin individualitetin e tyre? Shumë prej muzikantëve ushqimin e live-it e kanë shpalosur në koncerte të ndryshme, si solist, trio, kuartet apo big band. E gjitha kjo për të rritur edhe më tej profesionalisht. Miq, mirëmbrëma zonja dhe zotrinj, mirëmbrëma të afërm. Kam nderin dhe shumë kënaqësi të prezantoj sonte muzikantët e magjisë, Sokol Seido në saks tenor. Erjon Medha, electric guitar. Visar Kuçi, kontrabas. Dhe Emiliano Dhimo, bateri. Thank you.
Që e doni xhazin dhe keni ardhur sot, kemi edhe një ndër legjendat e filharmonikës. E them kështu sepse në periudhën e viteve 70-80 është bërë një përpjekje në fushën e xhazit dhe një ndër legjendat e filharmonikës dhe në përpjekje të për të bërë muzikë xhaz ka qenë edhe zoti Agim Kraka që sot e kemi në sallë. Thank you.
Qetat me lullem pas këtij koncerti emocionues mbahen në duar nga ikonat e muzikës shqiptare. Dhe si për të treguar respekt për muzikën, por edhe ndaj brezit të ri, ju dorëzohen me shumë dashuri atyre, si për t'i dhënë bekimin në rrugën e nisur. Rrugë, e cila përthej për kushtimit kërkon gjithashtu edhe shumë mbështetje dhe dashuri. Në sallë, duartrokitjet zgjasin, dhe në nz, duket se të gjithë bëlbëzojnë faleminderit, në mbushët shpirtin.